Według to chociaż mi go zemrzę. Sarnaj, a może wiesz? Sure. A to jest kompost partner biznesy. Signorina Maria, deve seguirci in polizia. Per quale motivo? Parliamo di tutti in polizia. La prego. Poliziotto. Deve crederci. Non ha altra scelta, ok? Gdje ste pošli? Kažite mi gdje ste pošli, a? Ajde, vani. Jo. Pomle po bubona se ko smo pođeno vjerda. Ne je sve tako je. Po, sigurisht se po, qysh nuk e di. Je njeri me të cilin moti nuk jom taku. Mezi po pres me taku e. Se që botash, pa u morën është me shku bashkë. Nuk është mirë për neve si familje mu largu këtë. Madhën edhe qaforet edhe krejt edhe kom lënë kesën në koridor. Po, one kesën kom që të bërdo. Ima 15 godina, ome të sotë e kapë të me. Po, shte vaj. Novinar ka jel? A po, ko smo te tražili, kurvo, ne znam pana. Ustoj. Stoj! Kad dođu Amerikanci da te spasu sada. Nećeš se, mato ti jem!